Tani na hapësirën e intervistës për të zhvilluar një bisedë në studio me deputetin demokrat Zotin Tritan Sheu, cilin e përshëndes e falenderoj për prezencën. Zoti Sheu, është përfolur për vettingun e politikanëve, një propozim i Zotit Basha që u përkra fillimisht nga kryeministri Edi Rama, por që sot duket sikur është hedhur poshtë nga grupi parlamentar socialist. Ndërkaq Basha vjen në vizitën e tij në Berlin për të gjetur mbështetje nga Bundestagu gjerman. Çfarë po ndodh realisht? Jo, po ndodh një zhvillim krejt normal në përputhje me realitetin negativ absolutisht të dëmshëm shqiptar që ekson në politikën shqiptare. Sepse fatkeqësisht në Shqipëri po ndodh një fenomen këto vitet e fundit, një fenomen që po vjen duke u theksuar kapja e politikës nga krimi. Shfrytëzimi, apo mirë themi, kondicionimi i politikës nga krimi. Për cilën kemi kaluar në disa faza. Në Shqipëri nuk është se nuk ka pas korrupsion, ka pas një korrupsion absolutisht mjaft prezent, pasë ne i kaluam në një krim të organizuar që struktura politike, bazë vitit 2013, e stimuluan, e zhvilluan, edhe duke menduar që do da kontrolonin për interesat e tyre, por anin pasa një moment, dhe fatkesisht kjo është një zhvillim që ka ndodhë në gjithë vëndet që kanë pas një rukëtim të tjil, arin një moment pasaj që krimi i si zhvillohet nga pjesë të politikës për t'i shëbyra saj, për t'i pasuruar, për të terrorizuar njerëzit, për të mbledhur votat, arin një moment pasaj që kondicionon politikën. Fatkesisht ne kemi arrit në këtë moment që krimi po kondicionon dhe politikën. Jemi një situatë ku në Shqipëri krimi sot është i pakontrollueshëm, të nuk bëhet në fjalë vetëm për kultivimin e kanabisit, absolutisht, ka kaluar kjo fazë, e cila vazhdon në shumë vende, në shumë zona, por ama nuk është më kjo. Si për para, po u bë prekursor, u bë bazë, për të kaluar në trafiqet e drogave të forta, në trafiqet e mdhaja, u bë bazë në krijimin e fitimeve gjigande nga grupet kriminale, së bashku me politikën që e stimuloj, sepse kanabisi nuk u mbol vetë. Kanabisi u mbol, jo thjesht në nënbekimin, po në menaxhimin dhe në përfitimin e strukturës shtetërore, veçanërisht që nga viti 2014, 2015, 2016, 2017, duke u bërë kështu një burim i madh fitimi dhe këto grupe kriminale tashmë mendon se do të jap dakordsi Partia Socialiste në mënyrën si ju e përshkruani për këtë nisje. Ja, një sekond, këto grupe kriminale jo vetëm që i hodhën të para, pasen trafiqe të tjera, droga të forta, armësh, por ama një pjesë filluan edhe të kërkojnë larje parash dhe me gjithto filluan të kondicionojnë pasaj politikën. Ju e pat mbushjen e parlamentit me njerëz me përshëndetje kriminale shumë të rënda. Kryetar bashkisë me përshëndetje kriminale shumë të rënda. Drejtorët përgjithshëm po kështu. Shërbeu ligjit kundër dekriminalizimit, absolutisht. I cili u miratua me këmbgulin e madhe, me betejën e madhe politike të Partisë Demokratike, shërbeu kreu një funksion, por nuk mjafton. Tashmë nuk mjafton se tilla kanë marrë dimensionet e prapës krimit dhe lidhje sa në politikën. Që kërkon tashmë dhe kontrollin e imit. A mund ta kryej këtë funksion SPAK-u dhe Byroja Kombëtare sikur se pretendon majoranca? SPAK-u dhe Byroja Kombëtare, u mendoj se për këtë gjë tashmë ka nevojë për një ligj të veçantë. Ka nevojë për një ligj të veçantë me struktura të veçanta, i cili të ketë besueshmërinë e plotë të opinionit publik. Mund të ketë një mekanizëm bipalët për ta kryer këtë veçës? Është drafti ligjit që është shuar në parlament. I cili është një draft i cili bazohet mbi një koncept të fortë realisht kontroll, ashtu si bazua edhe ligji kundër dekriminalizimit, edhe pra të ju e pata erë, kundërshtimet e gjata, sa vazhduan kundërshtimet e betejat politike të Partisë Demokratike për të kaluar ligjin kundër dekriminalizimit, sa ishin pengesat e majorancës, sa ishin sofizmat që ngrinte ajo, dhe pastaj ku ne bindëm me Komitetin Ndërkombëtar, qartësisht për të gjithë, dhe gjetëm përkrahje të gjerë Komitetin Ndërkombëtar, se opinioni publik shqiptar, po se po,
ai Maxhërancu detyruar ta miratoje atë ligj. Jemi në atë pozicion sot. Vetëm jemi në stadin më të lartë të zhvillimit të krimit. Jemi në stadin e kondicionimit të politikës nga krimi tashmë, jo të krimit nga politika vetëm. Pra jemi në stadin më të lartë. Prandaj padyshim që kërkon masa më të ashpra. Dikush mund të thotë që eksperienca ka për të gjë. Unë do them se situata në Shqipëri është pak krahasueshme me atë që ka ndodhur në vendet evropiane. Unë nuk di në Afrikën Qendrore, por ama është pak krahasueshme me gjithë zhvillimet e vendeve evropiane. Dhe fatkesisht jam i detyruar të them dhe ta pranoj të gjë, duke më ndjerë një keqardhje të madhe brenda vetes time, prandaj edhe masa që kërkohen, kërkohen të tilla. Nëse ne kërkojmë të kontrollojmë, të fusim në veting, si mund të themi, apo jo, një policë të thjeshtë, ku nuk është faji i tij, se kriminalizimi i institucioneve, është faji politikës që ka drejtuar policinë, është i krimit që ka mbërthyer, po ja policisë fshet, të thjeshtë. Nuk do fusim ata të cilët ishin shkaktarët kryesor të përfshirjes në këtë vepër kriminale masive, si është kanabisi që nga cila filloi çdo gjë. Unë kam dhënë qartë, qartësi që kur filloi, që në 2014-ën, pasojat do jenë fatale për Shqipërinë. Do shkohet të krimi, do shkohet të trafiqet të drogat forte, trafiqet të armëve, dhe mund shkohet të terrorizmi. Dhe ashtu pëndodhë. Prandaj ka atë momentit tashmë, të themi ndalë njëre mirës e punës, ndyshe rukullima që kemi filluar, që përna qonë në umnerë, në mos kemi rënë, nuk dihet ku do të ançojë nesërmen. Me qartë. Zotë Shehu, ka patur zhvillime edhe nga Kosova, zhvillime intensive për hir të vërtetës. Marr parasysh vizitën e zotit Vučić në veriun e Kosovës, por dhe një takim të sotëm presidentit Thaçi me faktorin politik të Luginës së Preshevës. Edhe njëherë presidenti kosovar insiston tek ideja e bashkëngjitjes së trevave shqiptare me Kosovën. Mendon se mund të realizohet diçka e tillë? Shikoj, unë do them se atë që kam thënë herë tjera, nuk ka gjë më të keqe se sa kur shprehje, mendime që bien kundër ndesh interesave shqiptarëve, hidhen në treg nga goja e shqiptarëve. Dhe kur interesat që bien ndesh kur projekte që bien ndesh interesat tona, hidhen në treg të shoqërosur nga jashtë, po nga shqiptarët. Pra, unë do të jemi realistë në gjë. Dhe dhe miralisë se shdo tentativë, shdo rrugë, shdo zhvillim që qonë në një hapje të kutis Pandorës për ndarë, për ribërën e kufive, nuk dhjetë ku të qojë. Dhe është momenti më i pa favorshëm për Shqiptarët për të hapur një tematik të tilë. Ne në këto 25 vjetë kemi arritë suksesën të maniqme si Shqiptarë, asi popull në botë si ka arritur në këto periuda. Shqipëria demokratike, e lirë, antare NATO-s, në rrugën drejt BE-s. Kosova vëndi lirë, me aspirat NATO në BE-n, Maqedoni, Malizëzi, vënde antaret NATO-s ose shpejt në NATO shpresojmë, me aspirat në BE, ku shqiptarët janë forca qeverise. Pra, nuk ka popull në botë këtë arritur të gjë, ne duhet të konsiderojmë të fitore më të madhe. Dhe këtë arritëm, pa dyshim, në saj të politikave të drejta, të qarta, stabilizuese për Balkanin, që nga 92 i Shqipërisë, në saj të përpjeket popullit shqiptarë kudo, për liri, për demokraci, në pora madhe në sajtë, në mbështetjes të madhe gjigande që nga dhanë partnerët tanë ndërkombëtar kryesor në ratë të pashë të bashkotë Amerikës dhe pasaj vëndet e nësishme të bashkimit Europian. Pra, mos harojmë të gjë, ne duhet të mendojmë qartë për të konsoliduar të që kemi arritur, dhe jo për të gjbërë të që kemi arritur, dhe për të rifiluar për sëri një proces i si nuk dhjetë ku do qojë. Unë me të rrasë duhet të falenderoj sinqerisht, fort, zonjën Merkel, figurën kryesore politike të bashkimit Europian, edhe për qëndrimin që, edhe për deklaratën që bëri në Maqedoni pak orë për para, ku e theksoj qarësisht se kjo është një aventurë e si nuk ditë të qoj. Prandaj, kjo është një qëndrim, një moment shumë i rëndësishëm, do t'jemi të qartë të gjithë si shqiptarë, nuk, neve kemi një princip, kufit, midis vendeve tona të rajonit, Balkanit përndimor, flasë gjithmonë, duhet zhvërsohen ditë për ditë gjatë procesit tonë të integrimit. Për të zëruar pasaj, kur të gjithë bashkë njemi antarë të familjes europiane, antarë të bashkimit europian, dhe ku do jemi pasaj në familjen europiane. Rrugë tjetër nuk ka. Kjo është perspektiva europiane tona, dhe kjo rrugë nuk ka si në perspektiva tjetër përveç se perspektiva europiane. Unë do të theksoj se ata të cilët do ndafusin këtë vënd, për mua në një vorbu të tilë, një pjesë madhe të jo të gjithë, se di s'ka dhe mendojnë këshu, po ata që duan të afusin një pjesë madhe të tyre, kërkojnë të kryojnë një
spiralit të re, ri destabilizimi e rajon për të dënuar procesin e integrimit në BE apo NATO, për interesat e tyre që bjen kundër nesh, për reminiscencat e vjetra që kanë që duhet të krijojnë hijet e të kaluarës, pra për gjëra që nuk përputhen me ne. Dhe fatkesisht në rajon në këtë momente janë krijuar aleanca të vjetra që krijohen her pas here, janë krijuar edhe në fund të mes të 800-s, edhe në fund të 800-s, edhe fillim 900-s, edhe 946-ën, aleancat të cilat interesat e tyre nuk janë të përputhshme me interesat tona, përkundër në krejtë kundërshta me interesat tona. Interesat tona janë integrimi në Bashkimin Evropian, anëtarësimi në BE, europianizimi i rajonit Ballkanit Perëndimor. Eqër, zotë Sheu, të falenderoj edhe njëherë për intervistën. Faleminderit ju.